Spanjer. Dije par dije kur më pyetët për të çështje, ju thash që kjo është një çështje që është iniciuar dhe është duke u shqyrtuar nga drejtësia italiane. Gjithë tjerët që flasin sot nuk kanë pasur dhe nuk kanë asnjë kontribut në këtë çështje. Me sa shoh, thjesht po duan ta përdorin. Për sa i përket asaj çfarë më pyetët, nëse do më pyesni nga pikpamja ligjore, nëse do më pyesni nga pikpamja legale, ajo çfarë është shkruar nga prokurorët e krimeve të rënda dhe praj sa unë kam lexuar, nuk është një gjë që është shpreh vullnetin e ligjit dhe bazueshmërinë në prova, që do të thotë sipas me që jemi në rastin kur segmente apo individ të prokurorisë por vetë përdoren politikisht në një çështje apo në një situatë të nxehtë politike. Flas për sa unë kam parë dhe për sa kam lexuar nga ato që janë bërë publik. Nëse prokuroria ka prova dhe çështje të tjera, le të presim dhe le të shohim. Siç u thash, un jam para se ti e ministër, jam ligjvënës, jam jurist dhe nga ky këndvështrim, meqense më pyetët, po jap opinionin dhe vlerësimin tim dhe precedent të tillë janë precedent të rrezikshëm për të drejtë, për drejtësinë, por dhe për vetë marrëdhëniet parlamentare. Paraqësa un kam lexuar dhe paraqësa janë bërë publike. Nëse prokuroria disponon prova të tjera, mbetet për të parë dhe për të gjykuar. Po flasim për një situatë faktike. Un druaj dhe jam i prekuar, i shqetësuar, mos ndodhi ajo që ndodhi në operacione pak ditëve në Vlorë, ku përpara se prokurorit mendonte për të siguruar provën, për qyrur vendin e gjarjes, për bërë veprime procedurale, mendoj se si mund të vetë përdore politikisht për një çështje thellësisht hetimore dhe në përgjegjësin e ti të plot ligjore. Gjë që është e përsëritur dhe që është shumë e dëmshme për autoritetin e organit të akuzës. Janë dy gjëra të ndryshme, nëse e keni qartë për çfarë fola unë. Ajo është një vendimarrje tjetër, ndërsa ju më pyetët se si e shoh unë këtë aspekt, janë dy gjëra krejt. Zotë Gjafa, me kaq kusa keni në krye të Ministrisë së Brendshme, keni bërë ju një grafi të gjithë situatës, çfarë ka ndodhur gjatë tyre viteve në policinë e shtetit dhe në Ministrinë e Brendshme në lidhje me çështjet e kultivimit të kanabis sativës në Shqipëri, e para dhe dyta. Ju në ditët e para do bëni vetim në policinë shqiptare. Çfarë po bëhet me vetingun në policinë shqiptare? E kam fjalën për ata zyrtar policie që po dëshojnë të ai mendoni ti për të pasë ishin në Shqipëri kaq shumë ton kanabis në këto 5 vite të fundit sidomos? Un gjithmonë nuk kam dyshuar që ju jeni shumë etik kur komunikoni. Kështu që më lini që ta shoh këtë provë edhe sot. Për sa i përket çështjes a kam bërë një vlerësim, po ju them që koha është e shkurtër, sigurisht nuk mund të bësh një vlerësim plot. Jemi duke e bërë një gjë të tillë, sidomos për çështjen e luftës kundër krimit të organizuar. Unë besoj se shumë shpejt do t'u japim mundësinë që ta shihni publikisht këtë vlerësim dhe çfarë ne kemi prej rreth 2 muajsh që punojmë së bashku me partnerët për të bërë në këtë fushë. Do të shihni prova dhe vullnete konkrete në shumë shpejt. Për sa i përket çështjes konkrete, më vjen keq ta them, sepse jeni gazetar dhe në rastin tuaj dhe këtu ka shumë gazetar për cilët unë kam një respekt veçantë, por duhet di të kishit bërë një analizë më të plotë se si është ka ecur kjo çështje. Edhe rasti i çështjes për cilën flitet, rasti Habilej, ka disa vite që trajtohet kjo çështje, ka 2 referime nga policia e shtetit në prokurori për këtë çështje dhe ka pak
ose aspak veprime nga prokuroria në këtë çështje të referuar nga policia. Gjithsesi, kjo i mbetet ardhmes për t'u parë dhe për t'u analizuar. Ministër i Rendit do kontribuoni jo me prokurorinë të paraqisni documentet që duhet kërkohen në... për veprimtarinë e zotit Ajri si ish ministër i brendshëm. Ju mund të bëni gabime. Ju mund të bëni gabime sa të doni, se jeni të lirë të bëni, edhe për shkak se nuk jeni njëri i fushës, por unë jam njëri i ligjit, kam formim ligjor dhe di vendin ku është ministria dhe ku është drejtësia. Faleminderit.